flasim dhe pak më shumë. Po, dhe dy pikat e fundit, shpejt, hedhja ose braktisja e shiringave të shtohet që kur kjo vepër kryhet në mjedis e një institucioni, 1 deri në 3 vite, dhe nxitja për përdorimin e drogës, paragrafi 2 të bëhet që kur nxitja apo injektimi detyruar bëhet ndaj fëmijëve apo mjediseve, të shkojë jo më pak se 15 vite. Po. Burg. Çoj deri në fund, po, interesante ishte edhe pika 8, sepse këtu ndoshta duhet ndalemi duke qenë se Aida her pas here ne i përmendi këto vatrat, edhe ju zoti Rexhevi keni diskutuar për vende, po kemi parë lajme lokale në cilat janë bërë, është bë tregti minorenësh në lokale pranë shkollave, nëse mban mend rastin pranë Kamzës. Po, në pika 8, për shtatja e lokalit për përdorim droga. Të shtohet që kur kjo vepër kryhet në perimetrin e sigurisë së një institucioni arsimor, dënohet me burgim nga 5 deri në 10 vjet. Asi kundërshtim, s'kam dakord jam shumë. Kjo është gjëja më e mirë. Për si përmarsin që ka perimetrin, papafisht që është gjëja më e mirë, sepse ti në afërsi të një shkolle nuk mund ta bësh tasës dhe unë nuk e mendoj dot, sinqerisht, kur fol lule si qytetare tani, që një person, një biznesmen të hap një lokal afër një shkolle apo një dyqan afër një shkolle dhe ta përshtas atë pikërisht për të shitur lëndë narkotike, qoftë edhe për të rritur. A ka të tilla? Sepse në momentin që sigurisht ka. A ka të tilla? Sigurisht që ka. Të paktën në Kamës. Në cilat zona? Në Kamës, kryesisht ke në afërsi të shkollës si ka ajo shkolla në kombinat. Mislimketa? Po, në afërsi të shkollës Mislimketa. Kemi në afërsi të një shkolle tjetër në Shkoz. Ndërkohë që edhe policia ka një hetim, tashmë një hetim të ri, që lidhet pikërisht vetëm me shpërndarjen e lëndëve narkotike nga minoren, por dhe në afërsi të shkollave, sepse kryesisht në për këto shkolla, grupmosha që shet nuk e kalon moshën 18 vjeç. Janë 18 e poshtë dhe gjithmonë të lidhur me nxënësit e gjimnazeve. Kështu që sigurisht që nuk mungojnë. Nuk mungojnë asnjë nga këto lokale, por tani le të shpresojmë që do të minimizohen dhe le të shpresojmë që do të